Bravo! Bravo, gjithë. Bravo! Bravo, gjithë. E si do largohemi. Ja, ja. Bravo, amore mia. Ju lutem të qëndroni të gjithë në skenë. Pasi, kam një falinderim për të gjithë ju, për këngëtarët e fermës, por edhe për fermerët e tjerë. Keni bërë prova pa fund, edhe pse në profesionet të tjera, ja dolëm që të realizojmë një koncert. Bravo! Ndërkohë që ju të dashur shikues mund të shijoni një klip me provat e koncertit Ferma në Fest, por do të kemi edhe një surpriz të fundit, pra ndaj që ndroni me ne. Mmm.